Prej 4 vitesh student në Rom, të cilën ai e quan në shtëpi, Loni Mjeshtri, i riu nga Bureli, rikthet në shtëpinë e tij të parë vendlindjen. Da casa a casa, nga shtëpia në shtëpi, titullohet ekspozita me punime në pikturë dhe në fotografi, të derdhur në të lajo emocionet e vendlindjes dhe Italisë. Ndërsa në celuloid, Mjeshtri ka fiksuar Romën, godina, rrugët të tjerë, emocionet e pasqiut, shkëlqimin e diellit, por edhe karaktere njerëzor të spikatur. Ekspozita është çelur në mjediset konsulore të konsulatës italiane në Vlorë. Ideja ishte që unë ekspozita quhet nga shtëpia në shtëpi për këtyre në shqip, da casa a casa, e vendosa që në italisht. Konsistimi është që unë Roma për mua tani është shtëpi, Italia është një shtëpi, sepse unë u thova 4 vite më parë, dola nga Shqipëria dhe vendosa të ndalem të jetoj në Rom. Por gjithsesi Roma është një shtëpi për mua, por gjithsesi Shqipëria mbet një shtëpi. Kështu emri ekspozitës nga shtëpia në shtëpi, domethënë të kthehem në shtëpi me atë çka bëj. Kur unë isha nga këtu nuk bëja art, nuk kam bërë asnjë ekspozitë deri tani, kjo është e parë në Shqipëri. Kam bërë në Itali, por e para në Shqipëri. Dhe kjo është një kthim në Shqipëri, le të themi. Unë studioj pikturë dhe skulpturë, por bëj shumë eksperimente dhe ajo çka bëj del jashtë kontekstit shkollor, le të themi. Tu kam ardhur me ekspozitë pikture, janë 10 punime pikture me materiale që ajo çka bëj unë ose arti i varfër, dhe 60 punë fotografie të formatet të ndryshme, të ndara në tre pjesë fotografit. Në personazhe, 20 fotografi, 20 janë reflekse në ujë dhe 20 tjera janë hije. Që gjenë edhe të mbrava. Gjitha kjo zhvillohet në bashkëpunim shumë të bukur me konsulatën italiane, e cila naftoi për këtë ekspozitë dhe unë jam shumë i gëzuar. Kjo edhe faleminderit organizuesit dhe kuruesit Neritan Mehmetaj, i cili ka bërë një organizim shumë bukur dhe siç mund të shihet mbrava, shumë një kurs shumë e madhe për artin dhe atë që. Le të themi që unë Vlorë nuk e kam vizituar shpesh, e kam vizituar një ose dy herë për vizita shumë të shkurtra. Njëra nga këto ishte edhe shkollore, vizë shkollore, por të kthehem në Vlorë për mua është, të kthehem në Shqipëri është një lloj, domethënë nëse kthehem në Burrel, nëse kthehem në Vlorë, për mua Shqipëria është shtëpi kudo që jam. Ashtu siç është Italia për momentin. Domethënë unë kthehem në shtëpi, nuk e mendoj nëse është Vlorë apo Burrel. Planet e mia sa më të shpejta është që unë kam vitin e fundit të kësaj shkolle që po bëj. Edhe Unë dua të vazhdoj dhe do të vazhdoj gjithmonë këtë që bëj, sepse bëj për pasion dhe është ajo që unë kam vendosur për jetën time, dhe piktura, fotografia, arti, nuk mund të më përmbledh në një hapësirë, është jeta ime, është ajo që unë dua të bëj. 24 vjeçari nga Klosi i Burrelit konsiderohet si një prej talenteve shqiptar në pikturë. Fal talentit dhe përkushtimit, ka arritur të çelë ekspozitën e tij të parë në Shqipëri, dhe pikërisht në qytetin bregdetar të Vlorës.